Kim që dhe ti je në punë duke raportuar gjithandej. Faleminderit shumë për informacionet e sakta. Kënaqësi. Po kthehemi në studio, ishte mirë që kishim edhe Isan gazetarin, pra kolegun tim nga Shqipëria, i cili edhe faktikisht edhe njëherë konfirmoi që nuk është se janë të vërteta se tradhtia do të hyjë në ligj. Atë të drejtën, flaka unë e kumpanë për të rritën sociali, kjo për qarkullan, si do mos ke shumë situatë ndishme kur një zonë bëri vetvrasje shqiptare në Greqi, më zgabofsha, edhe ajo, dhe më thonë, para oktit vetvrasjes, që di, se dhe vetvrasje në kam punim orientus shkencor në atë kohë në shkallën e tretë, dhe më thonë, ajo i lenë këtë të burime, i dedikohet djalit vetë, i alenë përësit, edhe ndër arsyet, arsyetohet se bure ka tratu me diken familjes, edhe mendova kër i pash në përmitet të informimit se kanë qenë dikum edhe kanë bu njës lajik. Po kërë më thiri sëtë atë vëja që dvi këto, mendova që e është ka bën shaka dikush me mu, për arsye se edhe Shqipëria, edhe Kosova, edhe gjitha shtetet të cilat pretendojnë për qenë antarët të familjes ma dhe bashkimit evropian, këto duhet do më zdo që t'jenë në frymen, t'jenë të harmonizume me ligjet e shteteve të bashkimit evropian. Pra ndaj si që përmendë edhe ti shumirë se kodin me veti nuk e ka me precizove dhe nenin, dhe me thonë bigamia nuk lejohet, edhe ligjit me familjen lejon që t'lidhet kurora ligjëresht vetëm me një grua. E sa ndodhin praktik të nuk di, ma ndi edhe rosti që e përmendi bashkëbisedusi unë nga Shqipnia, se personi ka pretendu ta marrë dhe grune 3 e 4, e cila ka qenë e moshës 14 vjeqare, unë jem befasu se si vetë televizionet e Shqipërisi kanë lonë hapsirë një situatë të tilë, ma ndi të diskutohet deri në atë pikë se lejohet duke u lidhër në të drejtat e e shteteve të cilat nuk i takojnë ana, i kum po dhe më ka interesu dhe më ka zgjuar një kurrishte që për mu ka qenë shumë e tmeshme, pasi që edhe në Shqipëri, po, ka pas paneliste që e kam bështet, nuk përdu me hinë atë drejtim me replikue kush e kam bështet, gjithë ku e ka mendimin e vetë, po edhe ju televizionet, edhe në Shqipëri edhe në Kosovë, përveç rolit informus që kene, unë mendoj që gjithmonë e jetë, edhe na, ku do ku jena, ku na jepet hapësira televizionet, na duhet ta kemë spari misionin edukativ. Pra ndaj në këto raste, kur diskutohet që një person me ndonë me marë një fmi, 14 vjeqë është ekskluzivisht fmi, edhe në ligjën e penal të Shqipëris, edhe ligjën e Kosovës, është shumë ndëshkushme. Ma ndaj, nëse vetëm një ditë nuk i ka bo, nuk i ka 14 vjetë, në rost e kemë parashihet, kom pas praktikë që kom brojtë, denimi është minimumi 10 vjetë, që dhe me thonë krahasohet cikur me një vrasje të rëndë. Dhe me thonë, ashtë është e ndëshkushme. Mandej, dhe me thonë, progu 10 vjetë e më tutje. Nëse është 9-15, 9-16, pavarësisht fizikumi që fare është, po ashtu, dhe me thonë, ligji penal është shumë i qartë, sepse ajo fmi nuk është i pjekun për të kuptu, pavarësisht që do më thonë kanë duhe dhe maherit, ose tash ko arsishmëria se fizikumi ka mashtru. Edhe pse prap, edhe këtu ligje është shumë i vëmendshëm, do më thonë për arsishë se nëse është mosha aty në trinve që kanë hi në aktin seksual, në brenda kësoj periudhe kohore, pak e zbut, po kur është në pytje një mosh diferent si që kanë duhe, pra ndaj këtu, nësë unë i edukujmë Shqipërinë që ka qesin ata, po unë mendoj mas fari së shdo fare t'je për t'apsirë. O duke mu arrestu personi edhe mu ndëshku sa ma shumë, sepse këtu nuk jenë shtetet arabe, na jena në Evropë, edhe nuk le jotas gruja dyta, se treta, se katërta. Pjetra, tema, a duhet të ndëshkuat, kërë na i, do me thamë, tha që nuk ka ndodhë, une mendoj që po të ndëshkoj shkelja besnikrisë martesore, si që definën ligjën bëj familjen, zdo të kishte burgja së Kosova, së Shqipëri që do t'i nëzini njerëzit. Qajtë shumë kështë në pasë. Mirë, po shumë e qartë ligjën bëj familjen e thotë, e spjegon kur mundet më lidhë martesa, edhe njëra ndër shkoqet, nga që shpesh jem në mediume të shkoqet të përzgjidhjen e marteses, edhe ndër shkoqet të përzgjidhjen e marteses që nuk e lenë dyherë me hezitu gjykatën, për me zgjedh është edhe shkelja besnikrisë martesore, quhet kështu. Kështu që ai që s'dër me jetu... A të tishtë e legjëshme të fusnim edhe në legjë, për shambull, në këtë rast që u përfol në kodin penal edhe trafin? Jo, jo.
Jo, nuk është. Sa, a do të ishte pastaj e vështirë me faktuar? Kjo është marrëdhënie juridiko civile, për shkak se martesa është një farë kontrate, kur ti e lidh, të pëlqen dikush, qëllimi i martesës është gjithmonë që të krijohet familja, sepse mandej nga ndarjet, nga përplasjet që po ndodhin, po domethënë po psojnë më shumë viktima më pafajshme që janë fëmijët. Mirë po, mandej prapë lejon ligji shumë mirë si ndodh martesa. Edhe si shkruhet thot lidhet kurora, kodi, domethën ligji mbi familjen thot zgjidhet. Mandej me të madhe bën gjyqtar zgjidhet. Mandej s'di pse kanë futur çito me shkurorzim për shkak se ky ligj korobo domethën si duket kanë qenë disa përkthyesa të ju adekuat kur thuhet zgjidhet kurora, ja kanë futur edhe këtë fjalë mos thita terminologji albanologjike, po domethën është mundësia kjo, po jo të ndeshkohet, nuk ka asnjë mundësi objektive për Evropë foli. A nëse zhvendosëm shkojna edhe e marrëm në frymën e ligjeve tjera, atëherë është diçka tjetër. Po, e qartë, sepse edhe në atë ndryshim, nuk e di nëse kemi edhe prapa që ta shohim, kjo është pra ai ndryshimi i kodit penal të Shqipërisë, i cili doli në media, që atje pra kemi nivelin 593, ndër tjera thotë që nuk lejohet më shumë se dy martesa, por as dy bashkëtesa. Në këtë rast, sa kemi raste, pëndërlitëm njerë me i lirin, sa ka raste që një person edhe në Kosovë, për edhe ndoshta gjithë shqiptare të anën bëhen botës që kanë dy apo më shumë partner në të njëjtën kohë. Po, faktikisht kjo është një fenomen që është mjaft i dëmshëm dhe po të rëndit në temel shoqërinë tonë, por rastet janë mjaft shumëta dhe me të vërtetë është diçka shqetësuese për cilat ne duhet të kemi parasysh që të marrim masa parandaluese. Në këtë rast hartimi i një ligji tillë me të vërtetë është një masë shumë e mirë dhe një masë efektive parandaluese për një diçka tillë. E keni fjalën për mos lejimin e bashkëtesës në dy më shumë partner. Në këtë rast that avokatet që nuk kemi jemi në Evropë. Nuk kemi në asnjë lloj vendi tjetër që suporton bashkëtesën apo martesën me dy apo më shumë persona. A mendoni që do duhet që të dënoheshin edhe bashkëtesat me më shumë persona? Po si mund vërtetuar ato? Jënë probleme shumë. Edhe derisa lidhja martesës është një raport juridiko-civil, pse si mund tash kjo të kalon në raportin martesa? Po e konsiderim se është një lidhje jashtë martesore, do më thonë. Mirë po personi lidhje në martesore, sepse unë ju sqaroj gjithë vesare ka mundësin me këtë profesionalizm që e kam. Unë vje fort keqë që në Kosovë, shumë raste ka i bojnë 3-4 fmi edhe nuk le lidhet martesa juridikisht që i thojnë ana avokatet de jure, dhe me thonë de jure, ma ndi kur ndodhë edhe të problemi të ndarja pasulisë, si dhe mësë për thëtoj avokatën e nuk kam kurorë herë, sepse ligje njef martes, atër kur është lidhë kurora, nuk e njef martesën martesa de facto. Edhe pse ta shka një disa fryma të reja, do me thonë, për e konsideroj se kanë kry kure lidhin të klerikët e ndryshmë fetarë, që për mu më do këtë shumë e pa kuptu shme. Sepse shumë shverë që disa, nëse nuk ju lehuat për mes ligjit, a mamë si që e parashe ligjit, në objekte fetare ku shkojnë edhe kur orzohen. Po flasim me qese na i takoj besimit islam, do me thonë, po kove të fundit është një farë fryme, një farë disponimi, që të shkojnë mas pari, do me thonë, gjamit, bohen kurorë si për tyre, edhe pse nuk e njef, do me thonë, zyra regjistrimit civil, zyra oficiaris që i thujna, nuk e njef atë martes, po ndoshta ko grupe që ata konsiderohen ma të shlirë, e ma nëse e lidhin me një kult fetar, nuk po e përmendi tash anë gjamin janë kish, përshkak se këta në kish zakonisht ta edhe e përdorin ato përse, do me thonë, të besimit katolik, ata kur lidhet në kish, për një kosisht edhe de jure lidhin, do me thonë, edhe oficiarin eftojnë, që tu ju ndalime, ndërsa këto që ka ndodhë në gjami, nuk e njevë dërit tash, do me thonë, ligje. E qartë, në anën tjetër, vërderisa edhe jemi duke pohuar që ka në realitet edhe bashkëtesa me dy apo më shumë, jemi mësu, konkretisht kemi që ndoshta janë dy gra në një shtëpi të një burit, të cilat jetojnë bashkëresht. Nuk e di nëse është tradita, apo çka mund t'i themi kësaj, por edhe në vitet e kaluara ka pasur që dy gra kanë jetuar së bashku në një shtëpi. Sa për nga ana psikologjike, sa mendoni që, ose të themi si, çfarë efekti mund të ketë edhe për nga ana psikologjike një jetese e tillë për bashkët? Po faktikisht jetesa me dy gra brenda një shtëpi tradicionalisht ka qenë
e kurzume për arsye të ndryshme, qofshin smundje të ndryshme, qofshin aspekte të ndryshme, por që në aspektin psikologjik jo ka ndikim shumë negativ tek njëra nga ata dy persona, sepse ndikon rritjen e stresit dhe ankthit të këta persona, pastaj ndikon e ullin e vetbesimit dhe vetvlerësimit të këta persona, dhe pastaj në luhatjen e identitetit personal të individit. Prandaj si diçka tillë nuk është as pak e shëndetshme që brenda një familje të jetojnë dy apo më tepër çifte. Kur jemi tek pjesa po lidhna me zonjen e nderume, tek pjesa e kurorzime brenda xhamive ose brenda kulteve fetare, tradicionalisht në qovë se dy partnerë, femër dhe moshkull, vendosin që të kryojnë një lidhje dashurie pa miratimin e një institucionin, këtë rast institucionit familjes, atër kjo quhet ndoshta një shiqohet në këtë prizëm si lloj tradhtie. Por që ata vendosin që thjesht që ta forcojnë institucionin familjes dhe bojnë një fejes ose një kurorzim në kultet fetare, në këtë rast, e cila si pas besimit islam, lejon që dy persona quhen personat fejuar, tradicionalisht, tani pse ligji de facto nuk ka arrit akoma me miratoni diçka të tillë. Por që kësa i ikin, asoj pjesës daljeve fsheta, ose për shembull marrëdhënieve të pashëndetshme, ose ndoshta shtazanive të padëshiruara të tjera, dhe kjo faktikisht e legjitimon deri në një aspekt faktikisht lidhjen e tyre. Po vetëm sa është ligjore pastaj kjo? De jure nuk është, po faktikisht është kjo pjesa që të paktën këtu kemi mundim të thonë se kemi një funksionim të shëndetshëm. Një funksionim të shëndetshëm, një lidhje, sepse ne kemi shumë bashkëtesë. Pa, mund të jetë lidhje shëndetshme edhe po çse të bëhet vetëm në rrugë ligjore, ashtu siç e pash rrashë ligji të një institucioni shtetëror siç jemi ne, apo ajo është diçka vetëm vullnetare edhe krahas asaj ligjore. Ajo është vullnetare faktikisht sepse ne dimë jemi dëshmitar që u potencu deri më tani bashkëtesa që ndodh mes shifteve dhe nuk kanë asnjë lidhje de facto as de jure. Pra nuk e kanë kokën e lidhur po shprehnan këtë gjumë, nuk e kanë kokën e lidhë të askund. Këta të paktën e kanë një lidhje, kanë një synim, cilën e kanë realizua dhe faktikisht kjo pasaj kurorzohet. Si që ta kemi në qartë, si e kanë të flasim më popullor, që kokën e lidhë nëse shkojnë objekte fetare dhe lidhën me fejes që martis, personat që faktikisht i bën ata të jenë ligjeresht të lidhura? Shumë bukur. Personat që janë përkatësis islamet, besimit islam dhe praktikojnë fejnë islamet, faktikisht një lidhje jashtë martesore si pas tradita fetare quhet zina, quhet mekat i madh. Dhe në këtë rast që si ti e bën një kurorzim në xhami, atër ti iki këti mekat i madh. Sepse ky mekat i madh është sikur me vranë një njeri. Në aspektin fetar po flasim. Në aspektin ligjor, kjo nuk dënohet në aspektin ligjor tek ne. Por në aspektin fetar këta individ i shmongen një mekat i shumë të madh. Dhe faktikisht janë detyruar në mënyrë obligative me kryeni diçka të tillë. Pastaj në aspektin juridik, kjo vjen drejt e kurorzimit, sepse është me falendrua dhe institucionet tona, që gjatë lindjes, apo momente e lindjes e fëmijut parë, vjen drejt tek regjistrimi i fëmijës dhe pastaj vjen drejt tek kurorzimi. Po ato gjëra faktikisht gjitha procedura e tjera nuk mund të kryejnë vetëm me atë lidhje martesore. Patjetër. Ky e përmendi që domethënën vijimi në kultin fetar, e përmendi. Xhamia, çka është xhamia teqja? Jo, xhamia, jo teqja. Nuk i përmenda unë këtu, s'e di. Po. Është fejesën e njef edhe ligjën bi familjen, përmendet atë në dispozitat ligjore, mirë po ligjërisht të fejesa është një premtim që prej fejesës do të shkojnë martes. Po prap edhe fejesa nuk prodhën do një efekt juridik, do me thonë, nëse jënë feju, nuk ko efekt juridik. Efekti juridik për me njofë bashkërësin, për me njofë të drejtat e barabata për fatin e mirë, 50%, gratë dhe burra, se gjithë mund këtë drejtim gratë jënë konë të diskriminume. Tash është bo të jetë mirë që nuk ka mundësi asë një prunë, mu ble, pa e në shkru, të dy partnerët, do me thonë, edhe kjo doshtë ja ka forcu pozitën gruas. Kjo është ajo fryma e ligjeve evropiane që thash, kove të fundit nuk e di, nështë ta i lirë e dirë ma mirë, është bo bagi trend, do me thonë që kjo me shku me një kurt fetonë, gjami, pëthot, i lirë, edhe, do me thonë, një farë mënyre para zotit, ata janë, do me thonë, sikur të një orë që janë me një lidhje. Nuk di sa forcën kjo lidhje, se kjo në anën tjetër, mos t'in këtë pjesë, se nuk e di mirë, në anën tjetër, feja islame lejon që t'ket edhe disa gra. Tash këto është edhe problemi, do me thonë, për shkak se po gërshetohet kjo
s'mund t'i thejma se drejt zakonore, sepse drejta zakonore është diçka tjetër, po vjen kjo far fryma knina, konflikti pasaj, tider, po, edhe, po e mbyt pa këtë frymen ligjore, në këtë pikpamje, me gjitha te, kush mendon që është mirë edhe e siel, e forcën martesën, po më nëjë kur ndodhë, kjo atëherë është e mirë se orë. Po në anën tjetër bashkëtesa, a njëhet edhe bashkëtesa për nga ana ligjore? Jo, edhe nëse ke fmi, ligje parashet që fmit, pavarësisht a ke posë konora, s'ke posë konora, ta jenë të barabartë, mirë për ligjërështë që unë fmi jashtë martesorë. Pra ndaj kjera pletrost e ende në Kosovë, që vjenë, thot, pëdu me ta një lini problemet, është besimi fëmis, është alimentacioni, është qështja kontaktit, edhe unë e befasurën, pëse ata njerës e kanë kalu të natë kodë, me thonë, edhe e kanë lejue që të më zbuën kurur. Po e marë një shamë, para 34 vite e vjëmë martu, edhe me njerë më rënda 3 ove, kom insistu më lidhë kurura. Mirë për nërën tjetër, frymë ndryshe e kom pru të fëmijët e me, shambull djali jemi dyti mi gjeni dhe Rita, jenë kurërzu natën e martesës, edhe me 100 procedura për mes komunës, me zje kemi marë oficiarin, edhe këmë ndoj kjo është metode mirë, sepse kjo gjithmonë, edhe në Kosovë, edhe në kretë botën, zakonisht femna të shkojnë të burri, edhe është mirë, sepse e forësën pozitën e femës. E në këtë rast, qëfar probleme tjera ndodhen të këtu lidhjet të cilat, sepse është bërë si trend, dhe kjo si frymë, ndoshta edhe vendeve tjera evropiane, por edhe shteteve të bashkuarat Amerikës që të bashkjetojnë, për para se të lidhje martese, shumë edhe dalin që të mos jenë kurorzuar, pasaj edhe të lindje fëmi. Sa para qatë probleme kjo... Fetarisht që nuk pranohet, apo i lirë? Nuk pranohet. Që të bashkjetojnë, fetarisht po fulli. Po për nga analizjore, për nga probleme s'il pasaj nëse divorcohen? Kur farë? Ska në divorcim, divorcimin do vetëm nëse lidhë kurora. E vërtit, për nëse i dojnë rrugët të temja, për ishim bashkjetisë. Nuk kanë kur farë obligimin daj njëri tjetërit. Po për fëmijon, kosh imbohen gjitha detyrimet? Po, pa morë për asyrë që nuk kanë kuror, baba i biologik që ka një fëmin, ose nona biologike, ka obligim dëmës dëtë të mbojtja financiare qëtë, që zhargorin e shpesh në e përdorum alimentacion, ose për shamu zhjithis matesis, kështu e kena marë këtë fjallin divorc. Ka obligim cili prind t'i merë, t'i besuën, tjetëri dë me thonën t'a ketë të mbojtje financiare. Nonën tjetër, në asë një rëthonë nuk gudzën polja që ju kam besu fmit, mja mohu kontaktin prindit tjetër. Përshkak që me funksionu edhe pse në praktiken vjetësore, gjutësore, ndodhë shpesh që din mu hakmarë, dhe me thonë, qaj e polë që i merë fmit, i përdur fmit për mi hakmarë polës tjetër, që kjo është shumë e keqe, përshkak se ata fminit dit do të rritën, do të pjeken, edhe ata do të kuptojnë, tash nëse gruja është e punësume, jo që janë nën ligji, po është hynore lidhja nënës me fmi, kështë që nëse gruja punësume, jo në kushtet, kryesisht, jo krejt, i shkojnë fmit me nënë. Po ju nonat ja mohoj babën, dhe më thonë babajt ose anasjetas, edhe pse praktikën ti me 18 vjeqare kom përmen edhe në emisionit tjetër, vetëm një rast e kam që nonan, si duket për arsye objektive, ka shku jash, si duket s'ka guzumi përmen, nuk ka marrë asë në përgjithsi, asë nuk i takon fëmit. Bile jëmë procedur për me aktivizu edhe me përfasu babën, i kalon 3 fëmi ka shku. Për ndryshë në rast e tjera, pavarësisht nëse edhe 20 vjetë nuk manë kontakt me fmi, ajo nënë gjithë me ndonë, më s'flosëm na, më s'ti bojna matjet kur floka për Prishtines. Na i kemë situatën mirë, na t'flosëm për vise tjera, na t'flosëm të situatë ekonomike, qëfar është e tjera. Po me gjithë ajo ndjenja nënës, ajo dëshira, edhe në moment kur kontaktën qoftë edhe pas 20 vjetë, me njerë fmi të rinjohë ndjenja ndaj nënës. Se me ndonë që persona zgjidhin të kjenë dy, e përmend e shkurtimisht më hirët, po pëse zgjidhin të kjenë dy, apo më shumë partner? A ka ndo një anë kështot psikologjike që e spjegon edhe këtë fenomen? Nuk ka dishka psikologjike që e spjegon këtë fenomen. Normal që tradicionalisht ne edhim që individet kanë jetu me dy bashorte përshkak së mundi o ndryshme, përshkak të pamundësi se njerit partner mos me po asmi e tjera kjo. Për në aspektin psikologik kjo nuk është faktikisht e specifikune, sepse ne gjdo herë du të kemi synim që
të krijojmë një familje qëndrushme, dhe një familje qëndrushme zakonisht krijohet mes dy çifteve, prindit bab dhe prindit non. Jo prindit një dhe prindit dy, siç po thuhet. Po prindit bab dhe prindit non, dhe ajo është një familje qëndrushme dhe një situatë qëndrushme ku brenda cilës duhet mbizotëroj komunikimi si ulëse, respekti reciprok, vlerësimi dhe vetvlerësimi për çiftet, si dhe pastaj ngrohtësia, dashuria, edukimi dhe respekti për prindrit, për frytin që ata sillin në jetë. Dhe nëse ne kemi dy apo tri martesa të ndryshme ose me dy tri gra të tjera, atëherë faktikisht nuk kemi faktikisht një pikë synim të veçantë për forcim apo për themelin e familjes, se cilë është faktikisht e themelin e shoqërie. Në aspektin psikologjik nuk ka diçka që parashet. Në aspektin psikologjik ka specifikohet edhe kjo ndër tjera. Çta kemi qartë, sepse dhe avokatja më i rëta, po që se një ligjit, tratinu do të ketë vende në burgja. Po do të vjenë burgja, sepse po tratojnë edhe grotë, martes, se në asita përbenum tratin me njerë, sikur sëlmojnë burrat. Pa ta burrat nuk po tratojnë me jashtë toksoras, me alijan, po tratojnë me femna, me gra, edhe tash në kitë rritim pa morë për asyshje që po du mi mbrojt burrat që tratojnë, jënë vetë grunë martesë edhe zbese që ka lëndim matrantë për një bashkëshorte, se sa kur ti afol jetën, kontribën familje, i rritë fmit, edhe një moment di ishe tratuar, po me gjitha te, do me thonën, është të meruse, do gjithë kusht ja venë gishtin kokës, a ja vlenë për një qastë mirë, do me thonë me hum familjen, me hum... Nuk kam pyti bashkëshortja, me kalimin e kohës, unë mendoj që bashkëshortet, mendoj, mund të gabëj, bashkëshortet tjerë si kur dy binarë, mbi cilët kalën treni, që unë nuk pithëm treni, po është jeta. Do me thonë, nëse dy bashkëshortet jenë harmoni, nuk pithëm mu dosh dhe me zdo. Po, sepse në fund-fundit edhe martesa, thash edhe në fillim, është një farloj kompromisi, edhe është e pa mundur ti nëse e bë një martes 20 vjetë, 30 vjetë, edhe gjithmonë, kështu në maksimum me pos, me dosh qatë person. Ndodhin ka njerë ato baticat, zbaticat, po prapaj që e verë në dorën kokë dhe thotë familje o familje, a i din të menagjoj situatën. Sepse zakonisht po e fillojnë për pak, të moshkujt për folje, lirë mësoj dhënani ka pak, po e fillojnë nështë ta një avanturë momentale, pa i avanturë momentale për ju delt me teloshe. Për shkak se po ndodhë ato femra për jesin shtatë zonë, po kryon fmit e tje, martes, edhe një diqka, para sa me nashkoj mësioni ta përmeni, mësë më mikë përimendjes, unë mendoj që janë një ndryshim shumë i madhë prej para luftës dheri më tani. Do me thonë, unë njofë me emna, me mbi emna persona që nuk ka pos fmi, ose ka pos veç vojza, vetë është kuja ka gjithë burit një gru, për me shtuhisen, për me qëndru, edhe në pleçni taj. Tash mas luftës nuk shëfë dhe një rasi, dhe mos gjenerotat e reja, jo lumët, nuk janë ato që të lerojnë, dohënë dhe... Isha të ulirë të këtë zonja. I lirë me rekurën, së unë jem avokatë, pak shpeja pësirë. Na psikologur të fillojë zimë nëllë, po përmëndona me konë. Isha të ulirë, faktikisht ishte një debat para disa ditesh në Shqipërije, se meshkujt janë tratarë, meshkujt janë tratarë, a thire, a famshë, meshkujt janë tratarë. Linë pytja me kanë, po tratojnë meshkujt. Pra është gjinia kunder. Për ndaj si diska t'il, tratia është Për mes tratis vjen dheri të këndare, dheri të këdivorci. Janë pikrisht edhe qiftet që pësojnë këtë ras në aspektin psikologjik, duke përjetuar stres, angth, duke përjetuar lëhatet, ndryshme emocionale, duke përjetuar ndryshime familjare, ndryshime shëshërore e tjera, por janë pikrisht fmit ata që po pësojnë mas shumë t'in këtë pjesë. Unë e kisha një sugjerim për gjitha qiftet që janë prag martesës, ose gjitha qiftet që dëshirojnë me u martue. Letë mendojnë bukur mirë, letë mendojnë shumë, para se me vendosë me martu. Pasit martohen, letë mendojnë akoma ma shumë, para se të vendosën me pas fmi. Pasit që janë fmit, letë mendojnë akoma ma shumë për gjithin e zidheve dhe situatave që me menagju problemet, shqetësimet, sfidat që dalin mërra një qifti. Por nëse veç këto nuk i menagjojnë, atëre para se të vendosin me bo një divorcë, i cili faktikisht ka trend, është një trend dritë dhe shqetsus në Kosovë dhe në vendet tona, para se të vendosin me bo një divorcë, letë mendojnë për frytin e tyri, për pasurin e tyri që këtë rast janë të fmit, që të kujdesin për ata, që të edukojnë për ata fmi, që pas taj nga ta fmi të ketë faktikisht një shëshri që ndosh. Sepse kjo faktikisht po anashkallohet, një qift bashketon me një qift tjetër, një burë me një gru, dhe thotë,
tash s'pëm pelqen, mu s'pëm pelqen, ose faktisht s'pëm përshtatet. Dhe kjo vjen drejt e situata që me dërtet përshkakton shumë përqarje. E qartë. Atër ju falendroj dhe njerë, sepse ardhëm mu në sekundat e fundit për përfundimin edhe këti diskutimi. Ishte këna si t'jo kemë në sujo, falemderit shumë dhe njerë. Kemi interesante, për nashkliroj bashkëbisedu si Shqipëris, që thasë komën si. Që ishte ta mam lajme zyrtare që ti përfundot e këto debate. Shqipëria është në Evropë dhe pretendon drejt familjes të madhe qytur bashkim evropian, du t'i ketë ligjet e harmonizume dhe kjo mundësi në mënyrë absolute në komisë. E qartë, faleminderit dhe njerë për kohën. Shikojë së ndërruar, për shkoputemi për sa qase me një blog shkurtër marketingu dhe do këthejemi për sëri së bashku në studio.